dhe të punës, pagat e shumë të tjera, kërkuam ta çojmë dhe më tej. Dhe pikërisht kërkuam një intervistë në Ministrinë e Brendshme me drejtorin e përgjithshëm të zgjerrfikseve, zotin Alfred Kristuli. Pas shumë tentativave, nuk patëm një përgjigje të saktë nëse do të kishim një intervistë apo jo. Gjithsesi, tentuam disa herë në telefon dhe po e tentojmë dhe tani nëpërmjet telefonit zotin Kristuli. Zotin Kristuli, përshëndetje, jam jona nga emisioni Stop. Ndjes për shqetësimin. Zoti Kristuli, në lidhje me problematikën e shërbimit zjarfik dhe shumë të tjera, do doja të kisha një intervist me juve në qofë se mundeni. Kam dy gjyrat të shkurtra në lidhje me kushtet e zjarfik dhe shumë gjyrat të tjera. Gjyra që i keni ju në kompetencë. Komunikoni pa arte. Do unë tani po kërkoj të bëj personalisht një intervist me ju. Ju jeni gatshëm të më jepi një intervist në lidhje me shërbimin zjarfikës? Po pse? Po ju jeni drejtori i përgjithshëm zjarfikësat. E mbyll. Nga Ministria e Brendshme ishte e pamundur të kishim një intervistë. Pyetjet tona i dërguam nëpërmjet një emaili ku ndër pikat më kryesore kishte të bënte edhe ajo e pagesës. Përgjigja që na erdhi nga Ministria e Brendshme në lidhje me pagesat e zjarfikseve ishte kjo. Drafti i VKM-s për pagesat e punojësve të shërbimit zjarfikës është dërguar në Ministrinë e Linjës. Këtë VKM e përgatit dhe propozon Ministria e Financave dhe DAP. VKM-ja parashikon ngritjen e pagave si për gjithë administratën dhe pritet miratimi në ditët në vijim. Ministria e Brendshme shprehet se përsa i përket kushteve të punës, veshjeve, vendeve ku rrin zjarfikësit, kjo kompetencë ka kaluar Bashkisë së Tiranës. Pas nga Ministria e Brendshme na u tha se për sa i përket kushteve të shërbimit zjarfikës, kjo kompetencë i ka kaluar Bashkisë së Tiranës, ne ju drejtuam pikërisht bashkisë. Ajo që na u tha është fakti se përgjegjësia e shërbimit zjarfikës drejt bashkisë ka shumë pak muaj që ka kaluar, çka do të thotë se ende kjo bashki nuk ka treguar veten e saj me ndryshimet që të mund të bëjë për kushtet e punës, vendstrehimet e zjarfikseve apo automjeteve. Na mbetet që të presim edhe pak për të parë ndryshimet që do të sjellë Bashkia e Tiranës për shërbimin zjarfikës. Theksohet fakti që fondi që përdor Bashkia e Tiranës për shërbimin zjarfikës vjen nga Ministria e Brendshme. Ja,